është përmbyllur sezoni i parë i ciklit të takimeve letrare Plumç, e cila ishte zhvilluar çdo muaj në qendrën rinore Arka. Të ftuarit e këtij takimi miqësor për pasionin për letërsinë kanë qenë emra të njohur me krijimtarinë e tyre. Mikpritësja e Plumç, Elona Çuliç, përcjell për mediat se si ka qenë për të kjo eksperiencë. Falenderoj të gjithë ato që kanë qenë pjesë në këto 5 muaj me poet, të cilët janë përgjigjur pozitivisht ftesës për të qenë pjesë e Plumçit, për të bashkëndar ndjesitë e tyre, bukuritë e tyre, poezitë, kujtimet e tyre. Dhe falenderoj të gjithë të rinj të cilët janë bashkuar këtyre mbrëmjeve të hapura të leximit, që kanë përcjell më shumë drojtje në fillim, po pastaj më shumë dëshirë, duke pyetur kur është Plumçi, kur është Plumçi, krijimtarinë e tyre. Por e ftuara e fundit në përmbylljen e ciklit të Plumç ka qenë shkrimtarja Entela Tabaku, e cila shprehet shumë e emocionuar në pjesëmarrjen e saj në këtë organizim. Për mua është një eksperiencë shumë e veçantë dhe shumë e lumtur dhe unë jam shumë e gëzuar sapo Elona më tregoi se kishte ndërmend të mfton të mua, më duket me të vërtetë një mundësi shumë e mirë për t'i takuar të gjithë. Dhe shumicën prej tyre i kam takuar shumë nëpërmjet Facebook-ut. Shumica edhe më kanë shkruar para se të vinin këtu. Kështu që me të vërtetë kam pritur me shumë dëshirë këtë mbrëmje dhe shpresoj që do ta kaloj mirë gjithë. Plumç, që në fillimin e tij si cikël takimesh letrare, ka pasur si synim që të ftojë të rinjt me librin, leximin dhe ndërveprimin e krijuesve. Cikli i takimeve letrare Plumç përmbyll kështu një sezon mjaft të mirë, duke ju rikthyer sërish në shtator për të apasionuarit mbas letërsisë në qendrën rinore Arka.